Bylisi për mbys flamurtarin, edhe pse dyer në disavantazh ekipi Belajt arriti që të dilte fitues ndaj vlonjatve. Eurogoli Bathës hap sfidën ndërsa Ruçi barazon, pasi portieri Teqa lën në inferioritet Kuqezind. Podrim Caku shënon dhe gëzon ata 20 tifoz të pranishëm në ballsh, por gjithashtu bën që flamurtari të shkojnë avantazh në dhomat e zhveshjes. Në pjesën e dytë Bylisi hyn furishëm dhe shënon 3 herë të tjera, duke marrë 3 pikë për renditjen. Skuadrat e nisën të qetë atakimin, me kalimin e minutave Jefferson dhe Sebastian Latore vënë në provë portierët respektiv, por goditjet e tyre nuk kanë forcën e duhur. Flamurtari del gradualisht në sulm dhe një kombinim e shkëlqyer, Injo Batha sill golin avantazhit. Gjirokastriti lëshon një silur me të djathtën nga 25 metra dhe topi përfundon në rjet. Batha e largët është distanca, por vjen kjo goditje! Çfarë super goli! Idi Batha, një nga golat më të bukur të realizuar këtë sezoni. Re rishojmë edhe një tjetër. Shikojnë distancën dhe kjo prerë më pas sa. Në minutën e 22 qendrëmbrojtës i Krasniqi hedh një top të gjatë pas krave të mbrojtjes vlonjate për Perlatën, i cili fal shpejtësisë arrin të prek topin i pari. Aty Teqa ndërhy në mënyrë të gabuar. Kartoni kuq dhe goditje dënimi për Bylisin. Trumçi bëhet gati, gjuan fort me të djathtën. Preti sa po futur i Kaloshi, por topi ngelet në zonë, aty ku përfiton Ruçi dhe e dërgon atë në rjet. Anësori ngre flamurin për pozicion jashtë loje, por hyn vari, i cili merr 4-5 minuta kohë. Pas rishikimit të pamjeve, goli konsiderohet i vlefshëm. Konfirmuar tashmë dhe ky gol. Megjithatë nuk zgjat shumë festa e ballqëshotëve, pasi në minutën e 30 vlonjatët kalojnë sërish në avantazh, brenda në zonë me një të djathtë të ëmbël, finalizon mes fushori Podrim Caku. Merr një mënyrë për të shkuar drejt golit. Goli i tretë sezonal për 22 vjeçarin. E shikojmë edhe një me avantazhin e ngushtë të miqve vlonjat, mbyllet fraksioni i parë i sfidës. Me fillimin e pjesë të dytë vendasit dominojnë në mes fush dhe janë më të rrezikshëm në sulm. Pas minutave të para të mira, Bylisi rivendos baraspeshën, Kamara bën gjithçka mirë në dalin e djathtë dhe përball Kaloshit dhe hutimi mbrojtjes mike realizon 2-2. Kërkues Bylisi dashmë, mund të shfrytëzojë edhe superioritetin numerik, shkojmë me mundësia. Hyrje zonës, kjo goditje, çfarë zgjatje, por më pas ajo goditje që shkon rrjet Kamara, barazon Bylisi me dy skuadra që ofrojnë shumë. Në minutën e 63 Bylisi gjen sërish golin, këtë herë atë të avantazhit. Sulmuesi 18 vjeçar Akibu i aktivizuar në vend të Perlatës, pas një topi të fituar me forcë, depërton me shpejtësi në zonë, gjuan Tokasi dhe topi përfundon në rjet. Ideale tashmë për skuadrën e Bylisit, goditja në fund shkon rjet. Vlonjatë tashmë nuk kanë më freskin psikologjike dhe humbasin teren, dhe në fushën e lojës, pavarësisht se trajneri e qëre me mushi, dëgjohet të karikoj të tit. Por duket se është dita e vendasve. Në minutën e 84, mbrojtja vlonjatë është në gjumë, fillimisht gabon Vitia dhe më pas Frashri, aty përfiton sulmuesi Jefferson, që i vetëm përball portierit me një parabol të bukur, shënon golin e katërt, duke vullosur edhe fitoren e skuadrës malakastriote. Shikojmë me mundësia mjaft e mirë Jefferson, 4-2, një gol knockouti tashmë për skuadrën e flamurtarit. E shikojmë edhe një herë tjetër, gjithçka ka nisur nga ky moment. Një top jo i larguar ashtu siç duhet dhe Jefferson që arrin të bëjë gjithçka mjaft mirë, pavarësisht të shqetësimit që kishte për shkak të pranisë së lojtarëve kundërshtar. Me forcën e tij arrin të bëjë mjaft mirë në ruajtjen e zotrimit atij topi në duele trupore për të krijuar hapësirën e nevojshme dhe për të gjetur më pas edhe rrugën drejt rrjetës. Flamurtari u përmbys nga Bylisi në sfidën e luajtur në ballsh, teksa pas ndeshjes trajneri i vlonjatëve e qëre me mushi u shpreh. E kishin përgatitur mirë ndeshjen dhe në fakt që në fillim u pasë ne hym në fush me mendimin që të bënim lojë të bukur, por edhe të fitonim sfidën në ballsh. E nisëm mirë, por një pakujdesi në futboll të ndëshkon. Tani duhet që të jemi dinjitoz edhe në dy takimet e fundit të garës dhe të mendojmë më pas për play-offin. Kemi kontingjent, kemi cilësi dhe luajmë futboll të bukur, por duhet që të administrojmë mirë fragmentet që na paraqiten sepse ndodh që e pëson dhe nuk mjafton vetëm që të luash mirë. Ndeshja përfundon pas 90 minutave.